keno një loj mjot mirë. Problema, dasha mirë. T'ka bloku motori. Së ka pobre problem, heq as ka kërsitas. Qa bjeb zër, aje ko vetë t'y gro, mës t'a ku mblëkuat. Kjo është vetëm një pjesë e vogël, qka mund t'ofroj Rugova. Se dim se halo stafshi numre. Ka qenë një vit i zi, po. Black year. Bile... Black Friday është. Po jo, dashta më thonë, veç Friday nuk u kone e zezë, këtë vit, këtë tjera. Jeni zetën, kom bo diqka qka s'ka bo kërkosh. Kena konflikt. Tjerat ishë ndorzu, edhe unë halas që më dërzu, kështë që unë jam shumë krenare për vetën për sa kam arrit dheri sënt. Tash për shto nat, pyra kyje dhe ven, o zemra më rëngon, për tash një që mos kam. Kur mos u këtevë këtë 2020-a? Kur? Falim dhe, duar, falim dhe. On set.